Të nderuar anëtarë të Kuvendit Komunal në Viti, jemi të nderuar sot që në mesin tonë në seancën e organizuar sot kemi të pranishëm Zotin William Voker, ish ambasador i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në misionin e OSBE-s në Kosovë. I nderuar kryetari i komunës, zoti Sogol Haliti, i cili me ftesën e kryetarit të komunës sot jemi këtu së bashku kuvend me ambasadorin William Voker. Të nderuar musafir, përfaqësues të zyrës amerikane, përfaqësues i OSBE-s, deputet të Parlamentit të Kosovës, zoti Sazan Ibrahimi, kryetari i Asociacionit Komunave, komandanti i stacionit policor në Viti, zoti Afrim Malili, Savens Minister, ish kryetar të mandatet të mëhershme të komunës së Vitisë, shoqata të dalë nga lufta, zoti Abdel Bajrami nga OVL dhe Gjevdet Ademi nga shoqata e familjeve të dëshmorëve, drejtor të drejtorive në kryetar komune, qytetar të komunës së Vitisë, të gjithë të pranishëm që jeni sot në këtë seancë, që jam shumë i nderuar që udhëheqi këtë seancë, ku me miratimin, me kërkesën e kryetarit të komunës, me miratimin e kryetarëve të grupeve parlamentare në kuvend, jemi dakorduar që sot të shpallim qytetar nderi të komunës së Vitisë, ish ambasadorin zotin William Voker. Me qenë se jemi në seancë të rregullt, do t'i kalojmë edhe procedurat.
Pjesa e anëtarëve të kuvendit do të jenë pjesë që do të jenë edhe pjesë që do të illustrojnë procedurave dhe votimit. Për sot, në bazë të nenit 58, shkronja H, e ligjit për veçeverisje lokale, numër 03, thyje për L viz 14, Gazeta Zyrtare e Republikës së Kosovës, numër 28, thyje për 2008, neni 50, shkronja I, të statutit të komunës së Vitisë, numër 01, viz 013, thyje për 491, të datës 21/4/2011, kryetari i komunës së Vitisë paraqet këtë propozim vendim. Për shpalljen qytetar nderi të komunës së Vitisë, ish ambasadorin e SHBA-ve në misionin e OSBE-s në Kosovë, zotin William Voker. Në këtë seancë kemi vetëm këtë pikë të rendit të ditës, andaj kërkoj nga anëtarët e kuvendit me ngritje dorës të miratohet rendi i ditës. A jeni që të vazhdojmë seancën me këtë rend dite? Kush është për? Sekretaria i përcjell? Faleminderit. Kundër? Nuk ka. Abstenim? Nuk ka. Miratohet rendi i ditës. Me qenë se shmiratur rendi ditës, të nderuar anëtarët kuvendit, të nderuar të pranishëm, jam i nderuar sot që para jush paraqes propozimin e kryetarit për shpallje qytetar nderi të komunës së Vitisë, zotin William Voker, duke pas parasysh që ambasadori William Voker është njeriu më meritor, është njeriu më i dashur, i cili në misionin e tij veçanërisht në vitin 1998-1999, kur në Kosovë po bëhet gjenocid, kur në Kosovë po bëhet pastrim etnik, kur në Kosovë po vritën qytetarët, kur në Kosovë po ndodhin masakrat, kur në Kosovë po ndodhet lufta e ushtrisë çlirimtare të Kosovës me forcat policore dhe ushtarake serbe, atëherë shpresa e vetme, shpresa më e madhe e misionit të OSBE-s ishte për shqiptarët, ambasadori zoti William Voker, i cili ishte pjesë në tërë territorin e Kosovës, ishte çdo herë fizikisht aty ku kishte vrasje, ishte çdo herë fizikisht aty ku kishte pastrim etnik, ishte çdo herë fizikisht aty ku ndodheshin gjitha gjërat e asaj kohe të rëndë. Por ajo që mbahet mend, ajo që ishte që ndryshoi historinë, ajo që ishte që vuri në lëvizje, ishte prezenca fizike e zotit William Voker në masakrën e Rçakut, ku 42 qytetarë u masakruan. Dhe një deklarat
e ish ambasadorit, thot, nga ajo që pash, nuk nguroj ta përshkruaj masakër. Kjo është krim kundër njerëzimit. Dhe kjo deklarat dhe pamjet e vështira të asaj kohe përshpejtuan proceset në botën demokratike, në shtetet demokratike, në misionet e ndryshme të kombeve të ndryshme dhe përshpejtuan konferencën e Rambojes, konferencë e cila organizuar për të arrit në marrëveshje politike. Mirë po, pasi marrëveshja politike nuk arrit, erdhi intervenimi i NATO-s dhe me intervenimin e NATO-s me 12 qershor Kosova u lirua dhe Kosova prej atëherë është e lirë. Zoti William Voker vazhdoi punën duke ndihmuar deri në pavarësinë e Kosovës dhe vazhdoi punën gjithherë të jetë në Kosovë dhe të jetë pjesë e punëve dhe obligimeve që të ndihmoj vendin tonë Kosovën. Prandaj, nuk pesat shumë, Zoti William Voker erdhë në Kosovë si ambasador i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në misionin e OSBE-s në Kosovë dhe mbet ambasador i përjetshëm i Kosovës gjithkohë në botë. E falenderoj shumë. I urojmë shëndet, i urojmë jetë të gjatë. Falenderoj ambasador. Para se të kalojmë tash në votim, jemi koordinuar me grupet parlamentare që të marrëmi, që mos dalim diskutim për shkak të audiencës, për shkak të numrit të madh, po vetëm shefat e grupeve shkurt të japin përkrojen. Urdhëron zoti Ali Bajrami, kryetari i grupit të LDK-s. Kryesues, faleminderit për fjalën e dhënë. Përshëndetje për të gjithë të pranishmit. Zonja dhe zotëri që jeni prezent. Një përshëndetje e veçantë shkon për ish ambasadorin e Shteteve Bashkuara të Amerikës, ish shefin e misionit të OSBE-s në Kosovë, zotërin William Voker. Të thuhet fjalë pak për punën dhe veprën që e ka bo si shef i misionit. Nomenklatura udhëheqëse e komunës Vitisë, në krye me kryetarin Sokol Haliti, kryesuesin Bekim Azizi, dhe përbërja e këtij kuvendi është nder dhe privilegj i përjetshëm, dhe jemi mirënjohës përjetësisht për të gjitha ato që i ka bërë për Kosovën. Edhe një herë, zotëri ambasador, të gjitha të mirat ju dhe familja juaj, shëndet përjetësisht mirënjohës si qytetar të komunës Vitisë dhe si shtet i Kosovës. Mbështetja e grupit parlamentar të LDK-s është pro këtij propozim vendimi. Faleminderit. Faleminderit zoti Ali Bajrami, zoti Jakub Demiri, kryetari i grupit të VV-s. Faleminderit kryesues për fjalën e dhënë, mundësinë e dhënë këtë mbledhje të këtë seancë solemne të Kuventit Komunal në Viti. Përshëndetje për të gjithë, ashtu nuk po hym të i dojmë, mbase përpara kemi personalitetin zotrin William Voker, ish ambasadorin amerikan në kodrë të misionit të OSBE-s në Kosovë, në një kohë që për popullin tonë dhe për gjithë ne këtu, se shumica jemi akterë, dhe mbojme në atë kohë ishte kohë pa kohë për shkak të rrethonave që ishim. Një falënderim i veçantë shkon për ambasadorin në emrin tim personal dhe të grupit tim, po besoj edhe të popullit tim, që në një moment doli një personalitet si që është vetë zoti William Voker, që në një kohë të vështirë shpalos gjendjen reale dhe të vërtetën e asaj që ndodh në një fshat në Kosovë, që ndodhte në pjesën më të madhe të territorit të Kosovës, por që u bë shkëndija
e zgjidhjes së problemit ton si qytetarë, si njerëz që ishim dhe do jemi në këtë vend. Falënderim edhe një herë i veçantë edhe për gjithë kohën e masës se është 25 vjetori sot dhe asnjëherë nuk e harroj këtë popull dhe këtë vend, zoti William Walker. Falënderit e po që shëndet e vetëm të mira për ju dhe familjen juaj. Falënderit. Faleminderit zoti Demiri, në emër të grupit të PDG-s, zoti Tolan Taxhiu. Të nderuar të pranishëm, i nderuari ambasador, të falenderojnë nga zemra për kontributin që e ke dhënë për lirinë dhe pambarësinë e Kosovës, të cilën po e gëzojmë ne sot. Unë për herë të parë të kam parë përmes televizionit pikërisht me 15 janar të vitit 1999 në masakrën e Reçakut. Ti me punën dhe përkushtimin tënë të pandalshëm, i tregove botës që në Kosovë masakrohen fëmijë, pleq, gra. Ti i tregove bashkësisë ndërkombëtare dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës që të intervenojnë sa më shpejt për ta mbrojtur një popull të pafajshëm. Falë teje, ushtrisë qërimtare të Kosovës, heronëve të luftës, veteranëve, sot ne e gëzojmë më të shtrajtën lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Unë si shef i Partisë Demokratike të Kosovës, parti e dalë nga lufta qërimtare, nga themelusit e saj, të cilët padrejtësisht po bëhen sot në gjykatën e Hagës, Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli, e mbështesim me shumë krenari dhe vullnet propozimin e kuvendit komunal që të shpallëmi qytetar nderi të komunës së Vitisë. Zoti të rujt, i nderuari ambasador. Faleminderit për të gjitha që ke bërë për Kosovën. Thank you, William Walker. Faleminderit zoti Haxhiu. Me qenë se jemi koordinu që vetëm me shefat grupit sot të mbarojmë çështjen e diskutimeve, unë tash e qes në votim që të miratojmë edhe propozim vendimin kam. Propozim vendim e ardhur nga kryetari i komunës për kuvendin komunal në Vitim. Për shpalljen qytetar nderi i komunës së Vitisë, ish ambasadorin e SHPALLE në misionin e OSBE-s në Kosovë, zotin William Walker. Nga antarët e kuvendit, kërkoj që me ngritje dorë të deklarohen, të votojnë për këtë propozim vendim. A jeni që ambasadori William Walker të shpallet qytetar nderi i komunës së Vitisë? Kush është për? Faleminderit. Për shkak të procedura do të vit. A ka kundër? Nuk ka. A ka abstenim? Nuk ka. Si kryesues kuvendi, konstatoj se me të gjitha votat e antarëve të kuvendit komunal në Viti, zoti William Walker, ish ambasador i SHPALLE në misionin e OSBE-s në Kosovë, shpallet qytetar nderi i komunës së Vitisë. Faleminderit shumë, urime zoti ambasador.
Ftoj kryetarin e komunës që para jush të mbaj fjalën kryesore, i cili e falenderojmë për propozimin që i ka bë vendit. Urdhëro zoti kryetar, fjala është për ju. Nderuar ambasador Voker, shumë i respektuar Dr. Radhan Hill, shefi sektorit politiko-ekonomik pranë ambasadës amerikane në Prishtinë, mirë ke ardhur. Të nderuar të praneshëm të gjithë qytetarët Vitinjës, pa dallime që jeni këtu prezant, të nderuar kryesuesi i kuvendit Beki Mazizi, nën-kryetar Aliu, qeveri komunale, shumë të respektuar këshilltar për bën me kuvendit komunal, që tash edhe votut propozimin tim që ambasador nderi i komunës tonë të jetë ambasadori Voker, ish kryetar të komunës që jeni këtu prezant të gjithë familjarë dëshmorëve, kryetar i shoqatës familje dëshmorëve, kryetar i organizatës veteranëve, komandant i stacionit policor, këtu prezant, përfaqësues të SB-s, drejtori regional Igli miku jam, zyre e pranishme këtu, deputet, zëmas ministra, të gjithë pa dallime ju qytetarë të respektuam, që tash fatikisht si kanë zonë solla, po shifet interesimi së djordhjes miku tonë, miku të Kosovës, të Vitinjës të më të vështira, ambasadorit Voker. Assembly, Mr. Beki Mazizi, dear Assembly and Municipal Government, representatives of political entities, representatives and associations from the last glorious war of the Kosovo Liberation Army, family members of the martyrs, representatives of religious communities, dear deputies, dear representative of the USA office, Mr. Hill, and all the other participants. Arsyeja që sot jemi këtu bashk është prania e një musafirit veçantë, një njeriu të madh e me virtyte të larta, që pesha fjalës tij karshi realitetit ka bërë që historia e shqiptarëve të rishkruhet dhe të informohet bota me atë që po ndodhte në Kosovë në kohë më të vështira. Ladies and gentlemen, the reason we are together here today is the presence of a special guest, a great man with high virtues, the weight of whose word against reality has caused the history of Albanians to be rewritten and the world to be informed of what was happening in Kosovo. Është ky ambasadori Voker, prandaj nuk mund e tepërt për shkak se unë nuk më shkruaj dhe do doja natyrisht një duartërkitje të madhe për ambasadorin Voker për kontributin e tij që ka dhënë. This is Ambassador Voker. This is Ambassador William Walker, so I would like to honor his presence with us today with a round of applause for all his contributions. Ambasadori është një figurë e shquar që ka lënë ndikim thelbësor në zhvillimet dhe transformimin në Kosovë gjatë periudhës së tij të shërbimit. Ambassador William Walker is an outstanding figure who has left a substantial impact on the developments and transformation in Kosovo during the period of his service in Kosovo. Me një karrierë të poshtë diplomatike dhe një përkushtim të veçantë ndaj çështjeve të Ballkanit dhe të drejtave të njerëzit. With a rich diplomatic career and a special commitment to Balkan issues and human rights, Ambassador Ka qenë një udhëhes i shquar dhe një ndihmës i palodhur në rrugën drejt paqes dhe stabilitetit në këtë rajon të ndërlikuar. Yes, Ambassador Walker has been an outstanding leader and tireless helper to pave the way for peace and stability in this very difficult region. Natyrisht, ambasadori Voker ka marrë detyrën e tij në krye të misionit të Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim Evropian në Kosovë në vitet më të rënda, vitet 90-ta, në një periudhë kritike për rajonin. Ambassador Walker assumed his post as the head of the Organization for Security and Cooperation in Europe, mission in Kosovo in the early 90s, at a critical time for the region. Roli i tij ka qenë shumë i ndjeshëm, pasi Kosova ishte në mes të konfliktit dhe sfidave të mëdha politike dhe etnike, për çka shquhej edhe për aftësinë e tij të menaxhojë dhe ndihmojë dialogun mes polëve për shirën në konflikt. His role was very sensitive, as Kosovo was in the midst of conflict and great
political and ethnic challenges, for which he stood out for his ability to manage and help in the dialogue between the parties involved in the conflict. Ka qenë kontribut I rëndësishëm I ambasadorit edhe monitorimi I ngjarjeve dhe situatës në teren. One of Ambassador Walker's most important contribution was monitoring events and the situation on the ground. Ai luajti një rol kyç në raportimin e objektivave për shkeljet e të drejtave të njerëzit dhe ngjarjet e ndryshme që ndodhen gjatë kohës së konfliktit. He played a key role in reporting targets on human rights violations and various events that occurred during the conflict. Dhe kjo ndihmoi në rritjen e ndërgjegjësimit ndërkombëtar dhe mbështetjen për veprime konkrete për të adresuar krizën humanitare në Kosovë atëherë. And this helped raise international awareness and support for concrete action to address the humanitarian crisis in Kosovo. Duke ndihmuar në negociata dhe duke nxitur dialogun mes palëve, ai ka luajtur një rol kyç në përcaktimin e të ardhmës pavore të Kosovës. During that time, Ambassador Walker also led the process of determining the status of Kosovo. Të nderuar pranishëm, të hënën me 15 janar shënohet 25 vjetori I një prej ngjarjeve më të përgjakshme në fshatin Raqaq Shtimës. Dear participants, Monday, January 15, marks the 25th anniversary of one of the bloodiest events in the village of Raqaq in Shtime. Masakrës ku forcat serbe vronë 45 civilë shqiptar qytetarë të Kosovës. The massacre when Serbian forces killed 45 Albanian civilians. Ishte shefi I misionit vëzhgues të SBE-s, ambasadori Vëker, që këtë ngjarje me të parën cilësinë e vëzhguesit ndërkombëtar e pati cilësuar pa më dyshe si një krim kundër njerëzimit. So the former head of the OSCE monitoring mission, Ambassador William Walker, as an international observer, without any hesitation, described this event as a crime against humanity. Historia e Raqaqut nuk do të ishte e njohur e dokumentuar në të njëjtën mënyrë pa ndihmën dhe përkushtimin e këtij njeriu të madh. The history of Raqaq would not be known and documented in the same way without the help and dedication of this great man. Masakra e Raqaqut ishte një moment dramatik dhe tragjik për popullatën civile. So the Raqaq massacre was a dramatic and tragic moment for the civilian population. Por ato ishte njeriu që nuk u tramb, ai së bashku me ekipin e tij monitorues mori një qendrim të prerë dhe të paanshëm ndaj të vërtetës. So Ambassador Walker was undaunted. He, along with his monitoring group, took a firm and impartial stance towards the truth. Vëzhgoi personalisht vendngjarjen në Raqaq, raportoi dhe cilësoi se masakra ishte rezultati I një operacioni ushtarak serb kundër civilëve të papajshëm. He personally observed the scene in Raqaq, reported and described the massacre as the result of a Serbian military operation against innocent civilians. Ky raport I sinqert dhe I drejtë ndikoi shumë në ndërgjegjësimin ndërkombëtar dhe në formimin e një opinioni të fortë për nevojën e ndërhyrjes për mbrojtjen e popullsisë civile në Kosovë. Thereby, the honest and fair report greatly influenced international awareness and the formation of a strong opinion about the need for intervention to protect the civilian population. Natyrisht, kontributi I tij në dokumentimin dhe raportimin e masakrës së Raqaqut rezultoi pastaj me pasojat mëdha për regjimin e Miloševićit, që synim kishte spastrimin e Kosovës nga popullata shqiptare. His contribution to the documentation and reporting of the Raqaq massacre at the time resulted in great consequences for the Milošević regime, which aimed to Spastrimin etnik to exterminate the Albanian population. Ky moment dramatik shërbeu si një pikë thesë në vëmendjen ndërkombëtare ndaj krizës në Kosovë. So this dramatic moment served as a turning point in international attention to the crisis in Kosovo, duke bërë një nga arsyet kryesore për intervenimin e forcave ndërkombëtare për të ndaluar dhunën dhe për të përmirësuar situatën humanitare në rajon. Such becoming one of the main reasons for the intervention of international forces to stop the violence and improve the humanitarian situation in the region. Tani 25 vjet më vonë, që kur ka ndodhur kjo ngjarje makabër, today, 25 years later from this macabre event, duam nderojmë dhe falenderojmë ambasadorin Vëker për kujdesin dhe guximin e tij në ballafaqimin me të vërtetën
dhe për kontributin e tij në zbulimin e shkeljeve të drejtave të njerëzit në Kosovë. So we would like to honor and thank Ambassador William Walker for his care and courage in facing the truth and for his contribution to uncovering human rights violations in Kosovo. Fjolla dhe veprat e tij mbeten një testament i jashtëzakonshëm për forcën e një njeriu të vendosur dhe të përkushtuar për drejtësi dhe paqe. His words and deeds remain a remarkable testament of a man determined and committed to justice and peace. Me pasionin dhe vetëdijshmërinë e tij, ambasadori William Walker ka lënë një trashëgimi të vlefshme në historinë e Kosovës. With his passion and determination, Ambassador William Walker has left a valuable legacy in the history of Kosovo. Kontributi i tij është vlerësuar si një pjesë e rëndësishme e procesit ndërtimit të një shoqërie demokratike dhe multietnike në Kosovë. His contribution has been evaluated as an important part of the process of building a democratic and multi-ethnic society in Kosovo. Edhe tani ambasadori Walker vazhdon të jetë një mbështetës i pazëvendësueshëm për zhvillimin në rajon dhe një kritik i ndjeshëm i çdo shkelje të drejtave themelore të njerëzit. Of course, even nowadays, Ambassador Walker continues to be an exceptional supporter of progresses in the region and a sensitive critic of any violation of with basis on human rights. Të nderuar praneshëm, zëvendë dhe zotëri, Dear guests, ladies and të gentlemen, nderuar edhe përfaqësues të tjerë nga Mërgota, i nderuari drejtor ekzekutiv i Asociacionit Komunave të Kosovës, other diaspora members and association representatives, dhe të gjithë që jeni të praneshëm që si këmë përmend pjesën formale. and all of you that I couldn't mention because of these formalities, Për kontributin e jashtëzakonshëm në afirmimin e çështjes Kosovës, for the contribution in the affirmation of Kosovo stance në sensibilizimin e opinionit ndërkombëtar, and to sensibilize Kosovo in the international level në vërtetimin e gjenocidit sërb ndaj shqiptarëve dhe sensibilizimin për masakrin e Reçakut, and to verify and declare the massacre of Rechek as a whole truth, gjithashtu në shenjë kontributit madhor të tij për lirinë dhe të drejtat e njerëzit në Kosovë. and his contribution for human rights of people in Kosovo, Dhe për informimin e drejtë të gjithë botës për pasojat e tmerrshme të luftës në vendin tonë. and righteous information of the world about our rights, our deeds of in Kosovo, Për përkushtimin dhe shërbimin e tij të palëkundër, fuqizimin dhe promovimin e stabilitetit në Kosovë. to reinforce and empower the law in Kosovo, Në cilësinë e kryetarit komunës Vitisë dhe në emër të qytetarëve të saj, and in the në cilësinë e kryetarit komunës dhe në emër të qytetarëve të saj, according to the responsibility given to me as a mayor and on behalf of the citizens of the municipality of Vitia, me propozimin tim dhe me aprovimin e vendimit edhe nga ana kuvendit komunal, and with the approval of the decision by the municipal assembly, për kontributin e tij madhor, shpallim qytetar nderi ambasadorin William Walker, të cilin e ftojmë edhe ta pranoj qelsin e qytetit Vitinjës gjithashtu. for his major contribution to the protection of human rights and freedoms in Kosovo and for informing the world the consequences of the terrible war in our country, we declare Ambassador William Walker honorary citizen, to whom we will also hand over the key of the Vitia municipality. Tash, zoti ambasador William Walker do të ketë fjallën para qytetarëve të komunës Vitisë, para kuvendit, para juve. Urdhëno zoti ambasador. Well, first a very, very big nderi shum to everyone here.
That was almost my entire Albanian speech. Kjo ishte krejt ajo shqipja që e di. I'm sorry. I've come to Viti today for 3 or 4 different reasons. Po marr sot këtu në Viti për 1, 2, 3 arsye të ndryshme. One, of course, is to accept the honor that the mayor has just described. E para është të pranoj urdhrin, do me thënë që veç kryetari tashmë e And second, to see so many citizens of this part of Kosovo. edhe e dyta të shoh mjaft qytetar të kësaj pjese të Kosovës. The second reason is I love to come to Kosovo. E treta është se më pëlqen me ardhmë në Kosovë. I want to mention the third reason, which is equally important as the first two. Po filloj me tretën e cila është e barabartë me ato dy parat. Over 25 years ago, and I'm not quite sure how far back, maybe 30 years ago, 25 vite më parë, nuk e di sa, ndoshta 30, nuk e di. a young boy, a young man from Viti Një djalosh I ri nga Vitia left this area, e lëshoi këtë vend. spent several years doing other things, and ended up as my neighbor in Washington, D.C. Edhe më është bë fëmijë im për disa vite në Washington DC. And over the last 18, 19, 20 years, I've seen a lot of this young man, who is now a middle-aged man, Për 17, 18, 19 vite nuk e di, shumë shpesh e shoh këtë djalosh, tash është një person moshës mesatare. He settled in the Washington area, his family is there, Ai është në rajonin e Washingtonit, familja e tij është aty. and like thousands of other Kosovar Albanians in diasporas all over the world, he has got a good job, he works hard, he's got his own company, and he's in something that Viti should be very proud of. Si shumë të tjerë me mira që kanë kaluar diaspor, edhe për zotrion që po flet, është vendosur aty mirë, ka punë, ka të gjitha familjen aty. The one thing to be so proud of this young man is, since he left, he has not been back to Viti. Po diçka që nuk duhet të përmendim në këtë person është se prej që ka shku nuk është kthyer. And over the years, I've always asked him, when are you going back to Viti? When are you going back to your birthplace? E kum pyet, kur do të kesh Viti? Kur? Kur e ke ndërmend? And he's always asked me, when are you going back, Ambassador Walker? I will go with you. That's when I'm going to go back. E pastaj ka thonë, atëherë kur e kiti ndërmend? Kur të shkosh ti? Po më shku edhe unë, ko me anë me ty. I have not been back since January 15th last year. I've been back every January 15th I could since 2000. Unë prej 2000-s, çdo herë që mundem, çdo vit të thotë, kam qenë vitin e kaluar me 15 janar, sa herë që mundem vik. To participate in the ceremony at Ratchak, to visit the Ashari ceremonial, to do things that memorialize, the history of the years 1999 and 2000. Gjithmonë ceremoninë ti vizitoj varrezat e Asharëve dhe gjithmonë të kem ato memorialet e tyre që duhet ti vizitoj. But now I come back, and I come back to see, every time I come back, I see new changes, things getting better, and I've now seen a Kosovo that is one of the bright spots of Europe today. Edhe sa tash që u ktheva, gjithmonë sa kthehem shoh ndryshime të reja, diçka është edhe mendoj se Kosova me të vërtetë do të jetë një dritë e bardhë ndritur në Kosovë. Shumë e So, one of the reasons maybe I haven't been back as often as I should have been in the last 2 or 3 years is that I met a young lady, as a result of which I'm getting married in 2 weeks after I get back home. Arsyeja pse nuk kam ardhur 2-3 vitet e fundit është se jo martu me një vajzë të re, me një femër të re, There's probably no one else in the room who's as old as I am, 88 years of age, but I'm getting married in 2 weeks. Edhe se besoj që dikush që është këtu, 88 vjeçar, edhe komo martu për 2 javë. So I'm getting myself a new grua. Për vete e kam një gru të re tash. So back to why I came this time. Ja, kjo është arsyeja pse erdha tash përsëri.
This young man who left Viti over 25, 30 years ago, Ky person I Vitisë që ka lënë Vitin para 25-30 vitesh, who has lived outside of Kosovo for all those years, për tërë këto vite jashtë Kosovës që ka qenë, I am very interested to talk to him after this trip to find out what changes he has seen. jom shumë kurishtar ta shoh pasi që të kthehemi, ta pyes pas tana atyne viteve që nuk ka qenë, ti sheh ai ato ndryshime, çfarë ai ka pa ndryshe? Does he still know how to get around this city? A din me ecë nëpër qytet? Does he really understand the incredible changes that have taken place in Kosovo and in places like Viti? A është I vetëdijshëm për ndryshimet që kanë ndodhur në Kosovë posaçërisht në Viti? So I've got several very close friends here in the audience, one of whom is from Pristina, but who also lives in the United States. But I want you to meet a son of Viti who now lives in Washington, D.C., who's now one of my best friends and who encouraged me to come back today to meet all of you good people. Stand up, young man. Lulzen. Qytetari juaj, me të cilët ka shoqëri shumë të mirë. You now have all the reasons I've come here, and one of the reasons I have to go back within a few days to get married, to pick up that new grua. Pe kuptoni pse ko marr që atë arsyeën edhe pas disa ditësh edhe shkoj edhe pe dini arsyeën pse ko marr me marrat. So besides my love of Kosovo, now I have a love of a lovely woman from El Salvador. Sash me dashurinë që kam për Kosovën kam edhe një dashuri tjetër prej El Salvadorit. Your native son and all his Albanian friends in Washington, New York, Chicago, Detroit have always told me since when my wife passed away in 2009. Bashkëqytetari juaj edhe disa të tjerë tan kohën kanë folur qysh se kur më ka vdek gruaja. They told me that I should marry an Albanian woman. Se do të martohen me një grua shqiptare. But no Shqiptari stood up to take me as her husband, so I had to go to El Salvador. Thank you very much. Shqiptarët kanë refuzuar, kështu që më është dashur të shkoj në El Salvador. So thank you all for being here. Thank you all. Congratulations. All the best to you. Thank you very much. Të nderuar praneshëm, nderuar antar të kuvendit, qytetar të komunës Vitisë, me kaq po e mbyllim seancën e organizuar për sot, duke juftuar që në hall, në kënd atje, bëhet edhe zbulimi I bustit për ambasadorin William Boker, që ftojmë për zbulim përfaqësuesin e ambasadës zotin Hill, përfaqësuesin e OSVE-s pjesën regionale, kryetari I komunës ta bëjnë zbulimin, ndërsa ne do të jemi së bashku me të. Faleminderit shumë për pjesëmarrje, urime gjithëve.